Denizimden İmece. Presi në fush Gjermania e Polonia. Me mbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të... Edi Rama nuk ka bariera. Mi mbrëma të ndërruar të leshikues, ju përshëndes gjithë. E djatha në Itali triumfon në zgjedhjet Kastra. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30 minuta. Bashkë do shohim zhvillimet.